Duam t'i dedikojmë pak kohë yjeve ndërkombëtar, të cilët ndër vite kanë shpenzuar shuma maramëndse për t'i dhënë jetë hobive të tyre, pasioneve të tyre, çmendurive dhe fantazive më të shfrenuara që mund t'ju kalojnë nëpër mend, por që patjetër të ndjekura nga pas me shifra edhe më maramëndse, duke ju dhënë kështu kuptim dhe formë të gjitha përpjekjeve të tyre për gjatë gjithë jetës, kursimeve apo çdo shumë parash të fituara, të investuara në gjëra që ne mund të na duken të paarritshme, të paimagjinueshme, botës edhe fare kot. Megjithatë, le të startojmë. Lady Gaga pozicionohet në këtë listë si një nga ata emra të cilët investojnë në çmenduritë e tyre. Ajo nuk shpenzon shumë atë më dha për fustane, për gjëra me gurë, me zigzag të tjerë të tjerë. Okej, ju e kujtoni për takat e saj kilometrike, kujtoni për veshjet ekstravagante, kujtoni për stilin e çmendur, për fustanin, për emishi i cili vazhdon të ruhet në gjendje shumë të mirë, një ditë do të dalë në ankand. Por ajo që diferencon tek Lady Gaga është se kjo vajzë ka deklaruar gjithmonë që ka parë shpirtra, fantazma dhe çdo gjë që ka të bëjë me një botë të përtejme. 150 milion dollar të investuara për të zbuluar shpirtra e fantazma. Lady Gaga nuk merr parukier me vete, patjetër merr data, por jo t'i paguaj në këto shifra të çmendura për zbuluës dhe investigues paranormal kudo që qëndron. Nuk ka mundësi që në një hotel apo në një lokacion që Lady Gaga do të zhvilloj një turne apo do të qëndroj një natë të mos ketë me vete edhe investigues paranormal për të zbuluar aty shpirtra që mund të kenë qënë të dikurshëm, që mund të jenë ende aktiv apo çdo gjë që i jep jetë imagjinatës së saj të çmendur, mund ta quajmë ne. 50.000 dollar i shpenzoi vetëm për një aparatur e cila arrinte që të identifikonte nëse ka apo jo shpirtra. Ok, një tjetër emër dhe një personazh i cili shquhet jo vetëm për artin e të aktruarit dhe kineman apo kinematografin, por edhe për mbrojtjen e madhe që bën me hapësirat publike. Por nuk ishte ai shumë ky rasti, sepse në vitin 2020 ai bleu një ishull në Belize me një vlerë prej 2.5 milion dollarësh, duke shndruar këtë ishull privat, jo në mënyrën si që ishte kryer nga natyre, por duke e shndërruar në një resort gigant, luksoz, i gjithi eco-friendly, pra miqësor me natyren, mjedisin dhe ambientin. Gjithashtu shuma të çmendura që ka harxhuar Leo DiCaprio kanë qenë ato, për shembull, për të marrë një çmim lidhur sërish me mbrojtjen e natyrës dhe parqeve kombëtare, që i duhej të fluturonte shumë shpejt, kështu që mori një jet privat me vlerë miliona dollar. Një tjetër emër që nuk mund t'i mungon të kësaj listë është absolutisht Beyoncé, por si që mund t'a mendoni, luku i divës nuk mund të ishte i paplotësuar edhe me shifra maramëndse nga pas. 100.000 dollar për një palë streçe nga Balenciaga, të gjitha prej floriri, pra prej ari. Një prej dalive të saj në turne, ajo dashurua me ato streçe, i dëshironte si të kishte imagjinuar dhe perceptuar ajo, për vlera e tyre ishte me të vërtetë konsiderueshme. Nga ana tjetër, për ditën e baballarëve, në nder të bashkëshortit të saj, babait edhe të fëmijëve, Beyoncé i bëri një dhuratë, një jet privat me një vlerë fare të përballueshme nga të gjithë ne, 50 milion dollar. E ndërkohë, ajo që nuk ju shkon kurrë në mendje, të gjithë ju ndoshta mendoni lukun perfekt të saj, flokët gjithmonë që i valviten aq bukur nëpër koncerte, por edhe nëpër dalje televizive, për kudo, diferencon Beyoncé dhe Beyoncé. Ka bler një paruk me vler 125.000 dollar, një paruk me flok natural të njerëzit, flok bionde natural. Një tjetër emër që i shtohet kësaj liste, patjetër që do të ishte Kim Kardashian. Gjithashtu e investuar në aksesor të cilët e bëjnë të ndjehet mirë dhe të ndjehet këndshëm në të gjithë komoditetin që ajo patjetër që meriton, por edhe që mund të përballoj. Çfarë do mendoni ju për Kim Kardashian? Një krevat fare i thjesht, jo dyqanet e dyshekve që na marrin në telefon çdo ditë, një krevat prej mermeri me një vlerë 220.000 dollar.
apo për të vazhduar në këto limite të shmendurie, një frigorifer Swarovski me një vlerë prej plot 1 milion dollarë. Është një nga pyetjet që bëhej më së shumti është, a kishte kastraveca ai frigorifer, duke qenë se vajzat e Keeping Up with the Kardashians ose familja Jenner dhe Kardashian shquhen për ushqimet e tyre pa shumë kalorishe hana, po një herë kur Kim po bënte një tur në shtëpinë e saj teksa hapi disa frigorifer gigant, konsistenca apo përmbajtja e tyre ishin të gjithë në ujë, në sallatë dhe në kastraveca. Por patjetër më pas ajo shpjegoi që patjetër që ka ushqime të çfarëdo lloj nevoje për familjen dhe për veten, për trupin dhe për mirëshënien, por ishin frigorifer të tjerë, pra kishte nga një frigorifer praktikisht për çdo produkt. Justin Bieber është një tjetër emër i cili ndër vite ka investuar shumë në gjëra që patjetër e bëjnë të lumtur ose i joshin ego në një moment të caktuar, ndoshta për detaje të vogla me gurë të çmuar apo për të marrë pjesë në turne të famshëm, koncerte ose gjëra që i ka dëshiruar që i vogël. Ai njihet edhe për shumë mirësi që bën, mbi të gjitha edhe për mënyrën se si e trajton nënën e tij, por investimi i tij në makina në çuditbërje është i vlerave të konsiderueshme. Megjithatë, këto gjitha këto mbeten pas kur kujtohet fakti që një natë për një date apo për të dalë me të dashurën e tij Selena Gomez, ai mori me qira të gjithë Staples Center në Los Angeles, që tani është kthyer në një zonë kriptoje, por asë kohë ishte një prej qendrave të basteve dhe të lojrave të fatit më të famshme në Los Angeles. Nuk ka një vlerë të deklaruar në fakt për atë natë, por dihet që ka kaluar miliona dollarë. Dhe në vend të parë nga e gjithë lista për çmendurit e vëna në jetë nëpërmjet shifrave edhe më të çmendura, patjetër që do të ishte Kylie Jenner. Mirë që u bë miliardere, thonin disa prej komenteve dhe revistave prestigjioze, sepse përndryshe nuk do kishte arritur që t'i bënte këto. Ajo shquhet për mënyrën se si e trajton vajzën e saj Stormi dhe çfarë i blen, por mbi të gjitha udhëtimet e tyre me xhete private apo me avion privat kapin shifra të çmendura që i kalojnë 2 milion dollar vetëm për 24 minuta. Mënyra se si shërbehet në këto xhete private, mënyra se si fluturohet, se çfarë arrin të shihet, se deri ku shkon, edhe çdo eksperiencë e jetuar prej tyre, patjetër që ka nevojë më pas edhe për trajtime të tilla ekonomike. Okej, ishte mbrëmja e Disco Lanchos dedikuar këngëve të reja dhe personazheve. Mos harroni shkarkoni aplikacionin Top Albania Radio.